Lojrat olimpike dimrore në Tokyo u shtyen për shkak të pandemisë. Por për ta penguar ngjarjen kryesore sportive në botë, u angazhuan edhe inteligjenca ushtarake ruse, e cila kreu sulme kibernetike ndaj organizatorëve, stafit të logjistikës dhe sponsorëve. Por ky nuk është i vetmi sulm që u zbulua nga Departamenti Amerikan i Shtetit, të cilët dorëzuan padinë në gjykatën federale ndaj 6 agentëve ushtarak rus. Kjo nga se hakerët rus u përfshin edhe në sulme tjera kibernetike në organizatën për ndalimin e armëve kimike, por ndikuan edhe në zgjedhjet franceze të vitit 2017. GRU shënjestroi sektorin global të energjisë, grupet politike ndërkombëtare, spitalet dhe madje edhe lojrat olimpike. Kohë pas kohe, Rusia ka bërë të qartë se nuk do t'i përmbahet normave të pranuara. Dhe përkundrazi, ata synojnë për të vazhduar sjelljen e tyre shkatruese dhe destabilizuese kibernetike. Këta hakerë përdorën programin NotPetya me cilën sulmuan edhe spitalet dhe objektet mjekësore në Pensilvani, një filial i korporatës FedEx, si dhe një kompani farmaceutike amerikane. Këto sulme kibernetike janë të pakonkurrueshme në mënyrën e tyre shkatërruese, për sigurinë publike dhe viktimat e pafajshme. Në fakt, NotPetya ishte sulmi kibernetik më shkatërrues në histori, me afërsisht 10 miliard dollar dëmtime dhe mbi 300 viktima në gjithë botën. Por akuza nuk i ngarkon të pandehurit në lidhje me ndërhyrjen në zgjedhjet amerikane, megjithse oficerët janë pjesë e së njëjtës njësi të inteligjencës ushtarake, për të cilët prokurorët thonë se ndërhyn në zgjedhjet prezidenciale të SBA-ve në 2016, duke hakuar llogaritë e demokratëve.